janë deodorantët më të sigurt sot për sot në tregun shqiptar. Fjalë për kompaninë Bedana, që është i krijuar nga një çift vegan dhe donin të krijonin produkte vegane 100% organike që nuk testoheshin në kafshë. Prandaj këto janë shumë të sigurta për shëndetin, sepse nuk përmbajnë mikroplastik, nuk përmbajnë alumin, paraben. Që nga paketimi kanë këtë paketimin me karton, pas një mekanizëm plastik, prandaj mund ta shtym këtu poshtë dhe del produkti sipër. Këtu kemi edhe mënyrën se si hapet, e tregon këtu. Duke qenë se janë 100% organik, aromat e këtyre përftohen nga vajra esencial dhe kanë aroma të lehta, por që e bëjnë shumë mirë punën e vet, sepse nuk ndihet fare aroma e pakëndshme e djersës. Kemi 10 aroma të ndryshme për meshkuj, femra dhe unisex, që mund t'i përdorin të dyja gjinitë. Kemi me mente, që jep ndjesi freskie, kemi aromën me dru, që është për meshkuj, nuk e di, ka një aromë karakteristike që nuk kam si ta shpjegoj, kemi me lule qershie dhe shumë të tjera, kështu që nëse je duke kërkuar për diçka të sigurt për shëndetin tënd, që është shumë i rëndësishëm, provoj dhe do t'i dashurosh.